Rikthimi edhe një në studio të ndruar shikues, në vazhdim të flasim për diasporën dhe për kontributin e madh që mund ta japin ata dhe po e japin për ndërtimin e shtetit të Kosovës, vazhdimisht të folur për potencialin që e ka diaspora, jo gjithmonë në shfrytzuar ai potencial thënë të vërtetën dhe për këtë ka pasur edhe kritika të mëdha. Këtë ditë faktikisht sot organizohet një forum ku do të diskutohet për urën e shkëmbimit të njohurive. Diaspora, urë e shkëmbimit të njohurive, ky është edhe titulli i këtij forumi që organizohet në bashkëpunim edhe me Odën Ekonomike të Kosovës dhe bashkëorganizator gjithashtu është edhe Instituti Zviceran i Studimeve Shqiptare në Lozanë, një institut që ka dhënë një kontribut të çmuar të jashtëzakonshëm për shumë çështje dhe është i themeluar që nga viti 2008. Do të flasim për asa kemi mundësi për institutin, por edhe për forumin që siç e thash organizohet. Sot kam të ftuar këtu dy mysafir, është Driton Kajtazi, drejtori i Institutit Zviceran të Studimeve Shqiptare pra në Lozanë. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Dhe Safet Gërxhaliu, drejtori në Odës Ekonomike të Kosovës. Mirëmëngjes, Safet, mirë se erdhe aty. Mirëmëngjes, kam ne fortësin. E di që edhe në fillim thë që jepi shumë më shumë hapësirë mysafirit, me që edhe kemi mysafir, por edhe po japi një kontribut apo jo, siç e thash, të çmuar për shumë fusha edhe për këtë që diskutohet sot, pra për këtë forum. Institut që është i themeluar në 2008-ën apo jo, për ta bërë edhe një hapje edhe për ta njohur më mirë institutin me disa fjali. Instituti është krijuar prej 12 personaliteteve zviceranë, është njohur nga Konfederata Institut me vlerë publike. Është de facto është i vetëm institut jo vetëm nga shqiptarët, por edhe nga gjitha komunitetet që kanë njohje të tillë nga Konfederata. Kjo na jep sa na jep një përgjegjësi, na jep edhe një mundësit mirë veprimit. Kemi 4 sektorë, sektorin e botimeve, mësimdhënjes, kërkimit dhe dokumentimit. Kemi ndërtesën tonë Lozanë. Këtë vit kemi pas 4 botime të reja, ka qenë botime në gjuhën frenge dhe gjermane, ndërsa për muajin maj do të kemi, do të përmbyllim edhe 5 botime të reja, por kësaj edhe gjithë janë koncentruar në gjuhën shqipe. Kjo është domethënë pika e shkurtra. Në Kosovë jemi, do të thotë, me një projekt i cili është mbështetur nga Konfederata Zviceranë, i cili quhet do të diaspora urë shkëmbimit të njohurive. Kemi 3 sektorë, do të thotë, që mendojmë që të bëjmë sa shkëmbime, aq edhe kontribut, është në media, në ekonomi dhe në shëndetin publik. Këtë javë është theksi më i veçantë në ekonomi, ku bashkëpunim me zotin Safet Gërxhaliu, edhe do të thotë institucionin që drejton Odën Ekonomike të Kosovës, organizojmë një forum edhe një seri aktiviteteve që përcjellin forumin, do të thotë nga pjesëmarrësit që kanë ardhur nga Zvicra. Për të vazhduar me tutje edhe me projekte e tjera apo jo që i keni nga fushat e tjera. Gjithsesi, mirë po. Po vazhdimsi projekti. Po. Qëllimi do të thotë është që pikërisht kjo sot që mbahet forumi ekonomik që quhet Diaspora urë shkëmbimit të njohurive ekonomike, pastaj do të përcjellet me një seri aktivitete nga, do thotë, institucione ndryshme, do thotë. Kjo është levë e cila na mundson pastaj që në fazë gjatë të fillojnë, domethënë, bashkëpunimet e mirëfillta. Edhe insistoj me fjalën njohurive, do thotë, nuk është, do thotë, qëllimi vetëm kontributit material, por është edhe kontributi intelektual të cilën një pjesë e njerëzve tonë që jetojnë në frymojnë diasporën të dhënë në Kosovë. Që siç e thash, ka shumë nevojë dhe gjithë e dim të për potencialin që e ka diaspora qoftë në aspektin e biznesit, mjeteve, materialet që ata i kanë, por që nuk është se kemi shumë prezente në Kosovë dhe për këtë Safeti mund të thotë shumë më tepër, po ndalim edhe një herë te forumi për të vazhduar me tutje me Safetin. Ç'a është ideja e forumit? Sot është diskutohet mbi këtë temë, mbase përgjetur edhe modalitete dhe si më thonë, për të cilë edhe më shumë përvoja nga diaspora, nga Zvicra, në basen në rastin konkret. Në rastin konkret, dhe thotë, i kemi drejtuese profesionist të fushave ndryshme, fillimisht kemi, dhe thotë, profesor doktor Peter Knofel, nga Instituti Studive të Lartë në Universitetin Publik, i cili do të bëjë paraqitje me temën politikat publike, qëndrueshmëria dhe diaspora. Pastaj është prezantimi i dytë është nga profesor doktor Sokrat Sinaj, i cili drejton një sektor të ushqyeshmërisë në kuadër të departamentit Konfederatës për Agrokulturë. Pastaj vazhdoi me mentor Lazin, i cili do të bëjë, do të thotë, një prezantim mbi prodhimin e energjive, do të thotë, është shef përgjegjësinë e departamentit për ngrohjen distancë. Pas dite do të kemi doktor Ilit Tashin, i cili është edhe krijuesi i IT security në Bankën Kantonale të Vaudit, me temën nga remitencat në investime, për të përfunduar me profesor doktor Claudio Bozmanin, i cili do të bëjë një prezentim mbi diasporën dhe rolet e saj ekonomike në partneri domosdoshëm. Nëse ndalemi te profesor Claudio Bozmanin për shembull, kemi bashkëpunim edhe të mëhershme në dy botime, do të thotë. Ky po ashtu ka bërë studime për rinin kosovare. Nëse pas dite, i kemi një debat të gjerë, ku kemi post panelistëve që janë me nxerë, do të ketë edhe njerëz nga rrjeti i biznisit, është Enkas Karo Qamili Sufi nga rrjeti i biznisit Shqiptar Zvicër, i cili do të jetë pashtu pjesë
e debatit. Ideja është që të sot të shkëmbejmë, do të thotë, në ato që ka mund të bëhet, ndërsa po të njëjtit persona që kanë prezantime, do të kenë pastaj në që të gjithë aktivitetet e institucionet të ndryshme gjese që përkojnë me profilin që e kanë. Desha vetëm më dhe diçka t'ju them se shpesh fritet në mënyrë unilaterale diaspora dhe kontributi. Ne si institut kemi fatin se na jo që tentojmë të sjellim vetëm Kosovë, por edhe nga Kosova marrim, do thotë, bashkëpunëtorët që kemi në Kosovë, do thotë na nuk i kemi gjetë Zvicër, ndaj kemi gjetë Kosovë. Do thotë nuk është as paternalizëm, as unilaterale tentojnë që të bëhet bilaterale dhe fazgjate. Në shumë fusha na nuk i kemi gjetë, kemi të zonë në aspektin informatikës, kemi labirint të asome që kemi bashkëpunëtorë Prishtinë, që atë nuk kemi gjetë atje, apo na i mirë ligën, apo është një panopli e njerëzve së Lëmendemokë, me cilët bashkëpunojmë Prishtinë, do thotë që është e dyashme. Kjo është, do të thotë, në pika gjithë. Edhe kjo është ideja, po që bashkëpunimi mund të thellohet shumë atëpër sa vetë, apo jo, nëse nuk ka pengesa që shpesh herë ja vëmë vetës, edhe për të bashkëpunuar ndërmjet vete në një mënyrë, edhe ndërmjet shqiptarëve. Por kjo është një ide e mirë, apo jo, si e vlerëson ju? Ndërmjet parë ju falenderoj për këtë ftesë, definitivisht kam qenë mysafir në këtë televizion të respektuar të kju, po sot besoj që është një ndjenjë e veçantë, sepse po preket një temë pak më tepër, jo vetëm nga dimensioni ekonomik, po spiritual. Me thënë të drejtën, kur e kujtoj angazhimin dhe kontributin e diasporës dhe në Kosovës në përgjithësi e një vetën aq të vogël para veprat e tyre dhe kam ndrohë dhe emocion që ndoshta çdo fjalë që kisha thënë kishme qenë e rënd për diasporën, sepse çka do që të bëjmë është e pamundur të kthehet borxhi dhe kontributi i tyre. Është vërtet që sot po bëhet një hap i parë i një urtim të gjatë bashkarisht, një hap i parë që e dëshmon faktin që mëkati më i madh që i bëhet diasporës nga Kosova është që gjithmonë analizohet vetëm nga dimensioni financiar ose paraja e tyre. Neve na duhet pak më tepër, neve na duhet përvoja e tyre, neve na duhet kultura e punës, neve na duhet ta pranojmë realitetin që është një gjeneratë e tretë që është vërtet sot pjesë e proceseve zhvillimore kudo që janë, në veçantë në Zvicër, prandaj besoj që e meritojnë një tretman pak më ndryshe dhe çkado që të bëjmë, na nuk mund ta kthejmë borxhin tek diaspora. Po kemi të tema sotme, si Ode Ekonomike dhe si Kosovë besoj që kemi 5 objektiva strategjike, që të pesta të fillojnë me gërmen E, është Evropa, është edukimi, është ekonomia, është ambientalizm ose environment dhe është eksperienca. Dhe paramendo që ose analizohen e agendën e folgjëve në këtë panel, të zgjedhur nga zotri Kajtazi, janë mu përvoja zvisrane në përpunim të produkte, në ambientalizm, dhe në fund-fundit e meriton gjithmonë diaspora. Janë brenda strategjisë që ju po e prezantoni. Absolut, dhe nuk e meriton paraja dhe djersa e diasporës që gjithmonë e gatshme për të eksportuar, për të bler madhra nga jashtë, po të jetë pjesë e forcimit dhe zhvillimit të Kosovës. Dhe në fund-fundit ne mund të kemë diplomaci vendore të akredituar kudo në botë, po kush mund të jetë ambasador më i mirë për Kosovën se vetë diaspora? Unë kam qenë pjesë i diasporës, dhe në qoftë se dikush mund të thotë që e don Kosovën më shumë nga Kosova se që e don diaspora nga jashtë, është një gabim. Pra në po e shini që ka fillu një qasje krejt tjetër, ku barten përvojat më të mira, dhe në fond fundit janë ata që kontribojnë në një qasje që është substanciale e rëndësishme për Kosovën, është përmisimi i imazhit, janë intelektual, janë pjesë dhe definitivisht janë të i bani punë shumë të madhe që percepcioni do të thotë rreth Kosovës i krijuar në vendet të ndryshme evropiane të ndryshoj dhe për këtë duhet vërtet të falenderohet diaspora. Vetë fakti që shoh gjitha këto botime, vetë fakti që shoh këtë vlerë intelektuale të involvuar në këto procese, është besoj përgjegjja më e mirë për çka duhet të falenderohet edhe institutin në fjalë dhe me siguri zoti Kajtazi do thotë shumë më tepër, por e kam vetëm një libër në dorë. Po, i kam dhënë këto tjera publikime që edhe mund t'u atregoj. Është imazhi dhe do thotë zhvillimi i imazhit të shqiptarëve në mediat zvicrane. A nuk është një kryevepër? Prandaj besoj që duhet të mbështetet diaspora më tepër dhe kam ndrohtë që shumë më tepër kanë bariera për të bart për vojën. Po ja vënë këto bariera diasporës në rastin konkret, atyre që kanë potencial, kanë mundësi për të investuar, për të ardhur, për ta sjell kapitalin e tyre ose një pjesë të kapitalit të tyre. Ambasadori britanik e tha një fjalë që diaspora, njerëzit e tuaj të diasporës nuk janë idiota, ja ashtu e përdori asprije që ti sjellin paratë tyre në Kosovë. Do të thonë, është një pengesë, është një diçka, një ngërsh. Definitivisht studimi rënd dhe ligje që është pika më e ndjeshme në Kosovë dhe derisa nuk jemi atraktiv për diasporën për të investuar në Kosovë, ne do flasim për investime dhe për zhvillim, po do të jetë shumë lart. Është koha kur duhet të kemi një qasje më proaktive, më pragmatike
dhe definitivisht të mirëpresim diasporën me procese progresive dhe jo me burokraci dhe me korrupsion. Nëse diaspora është gënjet, atë vërtet është diçka që nuk i bën deri Kosovës diasporës. Prandaj ky drejtim për diasporën duhet më tepër të bëhet sesa të flitet. Zoti Kajtazi, çfarë pret diaspora nga Kosova, nga institucionet e Kosovës në mënyrë që të vijë ta kemi më prezente, jo thjesht për atë për remitenca, për të mbajtur familjet e tyre, për të cilë para të gatshme, por për të ardhur edhe me gjithë potencialin, me gjithë mundësitë që i kanë. Diaspora, do thotë, nuk mund të shprehem në emër diasporës, vetëm etimologji fjala diaspora është ka përderdhje. Unë pres mas pore nga vetë diasporës që të bëti strukturim edhe maj mirët atje, pastaj edhe që të kenë mundësi që të kristalizojnë veprimet e veta, pres nga, do thotë, nga njerëzit Kosovë, që pikrisht, si që thadhe maharet zotë Safet Gërxhaliu, të mos shikohet vetëm si prurit e të rheqe parave, po dhe një hurive. Desha me gjatë të flasë diçka në pikrisht në aspektin e diasporës. Rilindja kombëtare ka ndonë diasporë, për e thona që dimë se ka ndonë diasporë, ndaj nëse diçka ka rilindë në diasporë, atëherë do të rritet bashkë me diasporën. Do të nëse ka bërë rilindja kombëtare, shqiptare ka lindë diasporë, atëherë dhe rritja ekonomike do të bëtë me diasporën. Shumë herë është përmendë edhe në aspektin e lirisë, është thonë që diaspora është aksionari lirisë të Kosovës, atëherë të bëjmë aksionarët e ekonomisë. Dhe të bëhen privatizimet, dhe të bëhen aksionar njerëzit tonë, dhe të jenë, dhe të pronarë dhe të pasurive tonë. Nuk është Kosovë pëse mungon me para, dhe të na flajmë i para me gjitha pasuri që janë. Probleme si të bëhet këj menagjimi këtyre parave, dhe të thotë. Në rastin konkret, në pritje tona janë që të kemi partnerë, dhe të thotë, me cilë dhe më thonë, nuk e shikojmë njënitetin, po shikojmë njëti drejtim. Po ju jeni në kontakte me diasporës, atë që po thoni edhe është drejt, që nuk mund të flisni në emër të gjithë diasporës që është një drejt apo përcisë së përgjithshme të Kosovës, pa ka shumë, apo je koncentruar sigurisht më shumë në këto vendet gjermanofolse në Evropë. Po, qka i pengon ata njerës që të vinë edhe të hapim bizneset e tyre ose degët e bizneset e tyre edhe në vendin tonë, kur kemi parasysh potencialin që ata e kanë dhe i shojnë që të ditë sukseset e njëzët tonë në diasporë. Një nga pengesat që ku pasë, dhe thotë se me gjatë tonë e kemi një që të dhe të persona që janë të kyqën në rëtizë e alit, një nga pengesat është pikrisht ajo që u cekë marët nga Safeti ishte të qeshtja imajit. Nëse një dërmarës shqiptarë ka bërë atje 10 punëtor edhe dikush do thot kërkon për i ti që të si edhe të në para, do thot Kosovë, e jo ide, si ide ti pas kemi ne këtu në Kosovë, pa ide ne ka pas maharet e një vend i cili ka një konkurencia zakonshme. Nëse i ka dit atje me pas ide dhe me bo firmë, ka me pas ide dhe për Kosovë. Një nga pengesa që kom vrej, do thot është, jashtë a pjesës institucionale, do thot, ka qenë pikrisht e imazhi. Këta le të bim para, na i kemi ide të dhe hajde. Jo, nuk shkon kështu. Nuk mundë, do thot, njerëzve që kërkohet të si është të vërtet, do thotë, një kontributi që veç bo, do thotë, se na deshë, mas deshë pjesët diasporës do e bojnë një kontribut, përshka se ka familit, ka lidhën me ndjenja, ato nuk mundet me i kas kush. Ashtë pa te përse gjeneral që ka shkur moshën madhore, do thotë, ka kryu, do thotë, këtu para se me shkur shëqëri i familje. Mi, për prakë të themë është qasja institucionale, do thotë, mos të shpesh ndo, do thotë, edhe ultime që i bojnë atje, tek ne, vinë ultime, po vinë, do thotë, jo me pytje, vinë me përgjigje. Tral ka qenë, dhe thot njerëzit institucionet të Kosovë që ka rarë me letër, me pyte, me thonë, neve për a interesoj që gjona që ka e me ndoni jo. Ka rarë dhe me thonë shpesh me propozime nga Prishtina, jo kështu do një me abo, jo ashtu do një me abo. E ka për shtypje që i kryot pak një loj paternalizmi nga Kosova, dhe thot pikisht raport me diasporën. Në fakt, diaspora e sotme nuk është diaspora e para 30 ose 40 vjetës, apo jo? Aspa. Dhe këtë duhet a dim gjithë se është një gjenerat që por rritët janë për gjenerata 3, apo jo, ose dikun pas edhe 4, që por rritët dhe janë të integruar mirë, kanë baruar shkollime, kanë baruar studime dhe janë në propozita, me thonë edhe kyqen pas e në shoqëri. Po shikoni të qeshtja zhvillimit, ishte Safeti e përmendi maheret dhe thot këtë botimin Gjonë Gjermonë dhe Frenke dhe që i ka parapri një kërkim që është bërë maheret. Në vitet e 90, ku kemi kryu shëqatëve studentëve shqiptarë në vitin 1994, 12 kemi qenë. Sot janë binimi e 800 studentëve, me thonë minimum dhe thot që janë në universitetet zvithrane. A janë shumë? Jo, as pak në raport me ato që duhet me qenë. A janë pak? Nuk janë as pak, dhe thot në raport me ato si kemi qenë. Dhe thot jemi pak njëte situaci ku e në Kosovë. Kemi shumë gjëra për të bërë, po janë bërë shumë gjëra. Sa vetë nëse nuk e shfrytëzojmë sot këtë mundësi, a është nesër vonë, duke pas parasysh që kjo gjenerat tash, unë e di që kanë lidhje edhe emocionale me vendin e tyre ose të parat e tyre, po është një gjenerat si do qovë që ka lindur të azëm në Zvicër, po rritet në Zvicër, po shkollohet në Zvicër, po punësohet në Zvicër. Nëse nuk e shfrytëzojmë sot këtë gjenerat, nesër mbase lidhja mund të jetë më e lartë. Definitivisht duhet kuptohet që vedia e rinisë në diasporë është shumë e lartë se që kemi në Kosovë dhe besoj që duhet të eliminohet ajo vutja nga një formë
e baraktarizmit kush do të jetë më afër diasporës. Diaspora është pjesë e Kosovës dhe është rrit me Kosovën. Prandaj këtë drejtim besoj që është koha kur duhet të kemi një strategji në qasje më të koordinuar nga Kosova për ballë diasporës. Nuk mund gjithkusht të mirët me diasporën, nuk mund gjithkusht do të jetë titular I aktiviteteve dhe mund nga kë mos komunikim intern, ndoshta jemi duke vujtur dhe jemi duke e zhgënyr një farë forme diasporën. Dhe në qoftë se vendet e zhvilluara, qoftë në rajon, qoftë në Evropë, kanë tretman të veçantë, ligjor dhe institucional për ballë diasporës, pse një gjë e tillë të mos bëhet edhe do të thotë nga Kosova për ballë diasporës. Po e them, është koha kur duhet nuk duhet të matet diaspora vetëm do të thotë nga dimensioni financiar, ka vlerë shumë më substanciale, ka dimension shumë më tepër dimensional dhe definitivisht krejt ato mund të jenë pjesë e procesit dhe arritjes së objektivave të funksionimit të shtetit të Kosovës. Duke pas parasysh rrethonat, a do të kemi prezencë më të madhe në të ardhmen, jo thjesht me para për dërguar para, por prezencë në të gjitha format e mundshme. Edhe me këshillim, edhe me ardhje konkrete, me investime konkrete, edhe me kulturën e perëndimit që e tha Safeti kemi shumë nevojë. Neve sa I përket po flas për institutin tonë në aspektin po shën, do të përqendrohem kjo që është ekonomia, u përmenda do të jetë vonë, ne pikrisht e kemi qytë urë, është një urë akoma që ekziston, e cila mban do të thotë këtë rritje, me cila mban këtë motivim, e cila mund të hiqet me kalimin e kohës tek gjenerata tjetër. Këto janë shkëndija, do të thonë, bashkëpunimi ka filluar do të thotë shumë mirë, shpresojmë ta ndezim zjarrin do të thotë më vonë edhe të bashkëpunojmë konkretisht, desha ndoshta të mos mbetem borxh edhe të cekët se ky do thotë bashkëpunim, po edhe ky projekt është në kuadër të një projekti që quhet promovimi I shoqërisë demokratike, si është financuar nga zyra zviceronë për bashkëpunimin e Kosovës, menaxhuar nga Fondacioni Kosova për Shoqëri Civile. Po thomë edhe një herë, ne kemi do thotë kjo që përdoj që është sot, është vetëm levë, është fillimi me Safetin, do thotë Safet Gërxhaliu, në shkallë, kemi fillu, do thotë, këtë bashkëpunim, atë të ndezim zjarën bashkëpunimit edhe ma mirë më në tutje, nuk kemi vetë knasi, po edhe nuk kemi një hilista, do thotë që thomi që ku gjithë është bo. Është bo, se kjo që është sot, do thotë, këtu I kam prapri takime, ma ere, shkëmbime, kemi të ndu që të mos bojmë refleksje, po refleksione, ta shonë të armen. Une I këmë, do thotë, më të tëmë që jam optimist këtë drejtim, po gjithmonë optimist është një pesimist me përvoj. Po, e vërtet. Kemi edhe shumë pak kohë, sa vetë, shpesoj të shkon barë kjo konferencë, kjo forum që organizohet sot, edhe forumet të arshme ose takimet të arshme kurdo që organizohet edhe nga fushat e tjere, se në mbeti pa folur për media dhe projekti tjetër që keni gjithashtu. Ishte për shëndetin publik, edhe mujnë majdë tjetër. Edhe gjithashtu janë shumë të rëndësishme ato, po do t'jemi sërishtu në studia, po jo për të folur dhe për ato projekte. Po shpesoj pëllëm që këto të përdojnë diçka shumë konkreta, po thjesht nga diskutimit të kalohet në gjëra konkrete të Ekonomi moderne flitet për transfer të teknologjisë dhe sistemit know-how, dhe nëse mendojmë këto të implementojmë në Kosovë, ku mund të mësojmë më mirë se nga përvoja zvifrane e cila është e kalitur. Po themi prapë të diaspora, është në çmuse të dilet me statistika të ndryshme dhe të thuhet që diaspora shqiptare I dërgon në Kosovë 500 ose 600 milion euro. Nuk e meriton një tretman të tillë sepse kontributi I tyre është shumë më I madh. Ne flasim vetëm për një cifër që kalon për institucione financiare ose bankare, mipo ekziston forma të ndryshme, cilat diaspora ndikon dhe mbështet Kosovën dhe besoj që minimumi I dërgesave në formë direkte, indirekte dhe perifere e kalon 1 miliardë gjysmë për një vit. Shumë faleminderit që ishit në studion e programit të mëngjesit për sot. Do të kemi, siç e thash, rastin edhe herave të tjera për të folur kurdo që ka projekte që ju I realizoni këtu. Faleminderit për kujdes. Faleminderit ju, zotë Gërxhaliu, të ndëruar shikuesi, përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studio programit të mëngjesit. Lidhemi me kanalin e tretë, është koha për ndjekur edicionin e tretë të lajmeve për ditën e sotme.